patjetër, Shqipëria është pozicion. Në 10 minuta jemi, jo, kështu që do të kërkoja një fjalë të shpejtë nga të gjithë, ta mbajmë të shkurtër. Shqipëria ka një marrëdhënie speciale, për kryeministri veçanërisht, për Shqipërinë në veçantë. Ka një marrëdhënie speciale me Erdogan, Erdogan ka vizituar Shqipërinë disa herë. Dhe Shqipëria nuk ka për të humbur nga fitura e Erdogan, ka vetëm për të fituar. Nuk humbet asgjë. Vetëm për të fituar. Dhe kur them për të fituar në çdo aspekt, në aspektin ekonomik, po kryesisht në aspektin e sigurisë dhe në aspektin strategjik rajonal të Shqipërisë. Turqia është një aktor, ndoshta aktori më i fortë rajonal në rajonin e Ballkanit, me pesë specifike shumë të mëdha dhe kjo i jep një avantazh Shqipërisë dhe shqiptarëve në të gjitha shtetet e tjera, qoftë shqiptarët e Maqedonisë, Kosovës së kështu me radhë. Edhe Kosova veçanërisht si komb dhe si shtet. Pra, fitoria e Erdogan nuk është lajm i keq për Shqipërinë, është lajm shumë i mirë. Okej, okay, në kuptimin e le të themi e sigurisë po, por në kuptimin e funksionimit demokracisë të ku diun të influencave të cilat neve me thënë të drejtën nuk është demokracia, se demokracia, nëse ne presim demokracia të na bërojë nga i vend tjetër, dhe ishte fatkeqësi, demokracia bëron nga këtu brenda. Dhe patjetër nga Turqia dhe nga Erdogani mund të marrë më të mirat që mund na ofrojë. Por demokracia është problemi jonë dhe ne duhet ta zgjidhim vetë demokracinë. Nuk mund të presim. Po ndonjëherë shok tek 100 të bëjnë si vetja më. Patjetër, por ne kemi nga të shohim dhe shok të tjerë. Kemi edhe Bashkimin Evropian, kemi edhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës së Lartë, kështu që ne mund të shohim ato që duam të shohim nga Turqia. Dhe ne si vend e kemi treguar që nga Turqia apo nga Lindja, paktën në këto 30 vite të fundit, po marrim atë që na bën punë. Pjesën tjetër kulturalisht, po themi mënyra e funksionimit të vendit, ne kemi sytë nga perëndimi shqiptarëve. Shqiptarët e kanë perëndimin, e kanë mekën në perëndim, le të themi.